Këso pritjet e ngrohtë i pari kulturës Kujtim Gashi zor se ka pas në ndonjë takim. Krejt kjo fest u bë këtë enten nga komuniteti artistik. Arsyeja për këtë është rritja e pagave të tyre për 50%. Madje shumë nga artistët nuk mjaftuan me pritjen, vendosën edhe fotot e ministrit në rrjetet sociale të tyre. Krejt kjo e befasoi edhe vet Gashin. Dhe unë jam i befasuar natyrisht me vlerësimet që mi kanë bërë, më shenjë falënderimi, e di që ajo është punë e imja, për kushtimi e imi, pavarësisht që ne kemi ngritë pavat, si dhe që tjetë ka qenë i vlerësimi tyre për punën tonë, mirëjën tonë. Mirë po pjesë organizimit të falënderimit ndaj ministrit ishte edhe vet ministria. Gashi këtë po është si normale dhe se qëllim, ka që t'ju tregoj artistëve se nuk është vetë minister, por edhe partneri tyre. E këtë po e konfirmojnë edhe vetë komuniteti artistik. Të na edhe një punë mirë kur po bëhat, jo mos ka ndonjë ndryrje politike ose mos po dojmë shfrytëzu. Dëgjom, dhash zoti, ta kemi secilin ministër, që që kemi edhe ministrin tonë kulturës, më kujdes për punëtorët e vetë. E përmes telefonit Besni Grajçevcin nga ansambli Shota, tha që organizimi ishte i Ministrisë së Komunitetit Artistik dhe se qëllim kryesor ishte falënderimi si për ministrin, ashtu edhe për disa artistë që dolën në pension. Megjithatë, kostoja e kësaj feste nuk u bë e ditur nga askush.